Mirëmbrëma në Xhiro me Syçin. Sonte do të kemi një personazh që të gjithë e njohim, mjaft interesant, një njeri që ka bërë njerëzit vetëm të qeshin dhe ne kemi nevojë të qeshim se mjaft më jemi nxi me këtë politikën shqiptare dhe me show-t e politikës dhe me gjithë këtë tallava që vetëm i nxin jetën njerëzve. Sonte do të kemi pra një personazh që e njohim gjithë, një personazh kontrovers me një jetë shumë të turbulluar, ashtu siç është dhe vetë ai. Kemi Xhevair Zenelin. Xhevo, mirë se ke ardhur në Xhiro me Syçin. Faleminderit që dhe mirë se të gjetë. Xhevo tashi ne njihemi prej kohësh bashk, spektatori ty të njeh, shikuesit që do të shohim, po ka një gjë që kur nuk thon mjaft me Xhevon. Xhevo në çdo dalje e tij është interesant. Nga sa vjen kjo Xhevo? Nga që u shkëputa nga lëvizja mjaftë dhe si duket kalova në pozicion tjetër. Xhevo, po. Për shkurtimisht me gjithë se ti e ke thënë disa herë. Ti ke lindur në Ersek, gjimnazin e ke bërë, atje ke bërë dhe stazhin në Ersek. Gjimnazin e kam bërë të bukur, se kur na pyesnin kur edhe në shkollë të lartë çfarë ke mbaruar, që ju thosha Petroninin të tërë më shikoni kështu. Nuk e thosha Petroninin në Ersek, i Tiranës. Se si thoje Xhevo? Ishin me emër këta këtu. Gjimnaz për ke mbaruar? Petroninin. Petroninin i thoje. Petronin, bravo, po gjimnazi fort, po ç'të bësh? Nuk e thosha Petroninin në Ersek. E ndan në shumë pjesë. Po mua më ra pjesa e gjimnazit të Kolonjës, vërtet gjimnaz me emër, me gjimnaz që kanë nxjerr breza të tërë dhe shumë të talentuar atje ku zgjodhen fushat e tyre, kështu që edhe unë krenar po shumë. Ti Xhevo ke qenë nga vjen kjo sensi i humorit ke ty? E ke trashëguar në familje, Jo, se unë vërtet e kam pasur baba në policë, pa i nuk tregonte ngjarje me policë që merjan. Mamaja ka qenë kamariere, kështu që se besoj. Ata nuk tregojnë nga 2-3 breza përpara në kanë pasur njeri, po unë jam aktivizuar që në gjimnase dhe kisha dëshirë ender të fëminisë këtë pasion. Pasion në humorit aktrimit. Bila të vit që kemi konkuruar ne, marrim dhe për statistika, kemi qenë rreth 400 ca veta dhe kanë fituar vetëm 27. Wow. Po. Xhevo, mbarove gjimnazin, ç'ndodhi me ty mrapa? Mbarova gjimnazin, thash u poqa dhe një vit në bujqësi, që të merrnin edhe atje ajrin e pastër të tokës, siç i thon këta në për tregime, kur i bëjnë kështu të bukura. Po gjysmë të keqe se kolegët e shokët e mi të gjimnazit i çuan në një minierë. Në minierë, për të bërë stazhin, unë me që aktivizohesha isha më ndryshe. Çfarë bëj aty në fermë, bujqësi çfarë bëj? Po bajgat që i qenë nga lopët që kalojnë në hidhe tokës, por të tëra proceset i kam bërë, vjeljen e mollëve. Vjeljen e mollëve, ha? Se për mollë jemi të mirë. Po. Bilesanim 3 ditë bukë para, se kur e dinim që do vinim në aksion për mollët. Për mollët. Pastaj Xhevo erdhët në Institutin e Lartë të Arteve. Konkurova në institut. Si doli kjo për të konkuruar në Institut në Lartë të Arteve? Ishte me konkurs, jo, duhet të plotësonja një lloj mesatare. Po ishe aktivizuar në Ersek, nuk të njihte Tirana. Jo, akoma ishte shpejt për Tiranë. Fatmirësisht unë kisha një kryetar komiteti që ishte shumë dashamirës i artit, dhe shikonte, do me thënë që unë trembesha shpesh që do merrja në i degë shkollës, se mesatarja linte pak për të dëshiruar. Se sa e kishit mesatarja Xhevo? Po për të konkuruar në institutarëve duhet 8.5. Po ti sa e kishe? Unë pasaj u detyrova, mësova shumë ato 2 javës. Po çfarë? Shqyqyr një mësues i fiskulturës më vuri 10 që unë do me fiskulturë dhe këtu. A i vesh në Amerikë sot edhe unë e përshëndes Fatmir Sheko, pedagog i shqyqyr. Që edhe punën produse prapë, si sham... Punën produse 10. 2 dhe aqë duhe... Për marksizmin s'kishte duhe dhe imitet, po ma vurën edhe letërsia. Këto 2 kritere ishin për konkuruar në shkollë të lartë. Marksizmin e kishe mirë, e kishe 10, I brymosur...
Bilem kam një histori të bukur se Xhiroi Pullumpulla një film në 96-ën me të ndjerin Lan Trebicka dhe me gjiganden Margarita Xhepa. Edhe ku do ta xhirojmë ta në shtëpinë time, i thash. U sa mirë ta kemi dhe kushte të mira, tha nuk na shqetësojnë këto zhurma ato gjërat. Edhe ishte koha që ai ishte goditur në kokë. Kush, Plumbi? Jo, ky personazhi Lan Trebicka, babai tim, dhe zgjoi në regjimin tjetër tash, në demokraci. Mirë, po kushtet e shtëpisë duhet ishin t'i afroheshin asaj kohe. Unë ashtu e kisha vërtet, kisha një divan të ata që virshin veprat e shokëve që virshin atje. Në fundet. Ato ishin të vogla, ato veprat e atij si nxinte. Unë s'kisha në një fatkeqësisht. Edhe më thot Pullumbi, sikur të kishim ja dy, thash unë, ky komshiu poshtë e di që është komunist, thash unë. Po do në një lek. Jepi mos sa duan se lek 96 ati mban mend që kishte ca lek në përduar. Po ishin piramidat. Mora 200.000 lek, unë i futa në xhep, apa atë të krevatit, nxora një thesë ande. Çfarë janë këtu veprat, i thash. Po ti thej ka hy poshtë, po poshtë janë, po ti shikoni thash. Edhe i nxora ato i vum atje, plotsuam dekorin. Erdhe në Institut në Lartë të Arteve për konkurim. Po. Si? Ka qenë një deg që e lakmonin shumë veta. Pa, Instituti Lartë të Arteve ishte privilegj hyje në Institut në Lartë. Sa ato instrumentave ata kishin filluar që në klasë parë, po ne që për 4 vjet. Edhe ka qenë vërtet një masivitet shumë i madh. Atë vit, se mbajmë ne si statistika, kanë konkuruar rreth 470 veta dhe kemi fituar 27. 470 vetë. Dhe kemi fituar 27 dhe çuditërisht kursin ton këta e mbajnë një nga kurset që del shumë rrallë. Që kanë nxjerr. Të përmend po të them me radh emrat e kursit. Po, thuaj kush. Raimonda Bulku. Raimonda, po. Raimonda që kishte bërë gjysmat e filmave të saj pa filluar shkollën, po. Elvira Diamanti. Elvira, po. Tatjana Leska, Artan Imami, Gëzim Rudi që është sot pedagog, Julën Shati, prap pedagog ka qenë, po. Zamira Kita e Korçës, 2 Arbena të shkëlqyer nga Vlora, Arben Krutën dhe Arben Tartarin, Kudreta Likën në Gjirokastër, po Rita Gjeka, partnerja që e kanë puthur në filmi, që se që i kaloj censurës, ajo puthur. Po ti... Po, inshallah s'ka marruar në një, Ilir Unqi... Mozort vite ty me puthate sa ajo aty? Jo, më ishte e mirë. Se unë puthja mirësin, nuk puthja njeri unë. Puthja mirësin, Rita ishte... Edhe do jeti hyje brënda mirësin. Vajza ishte shkëlqyer, Rita ka qenë nga vajzat tip të kursit tonë. Inshallah s'ka marruar në, ka marruar, po... 81 filluam. Më falin ta, 81 filluam dhe mbaruam në 84. Do në ti në konkurs fitove nga 400 ca konkurent, ti fitove me 27 vetë. Po. Ma men qa performove në konkurim? Po të ishin kriteret të caktuar, to duaj një fabul, një... Kush ishte fabul e që? Një të Gjikurtiqit, shumë të bukur e kisha. Mirë po unë, fati im që këtu gjeta dhe pedagog, Minella Borovën që ishte kolonjar dhe me të cilin që mund të... Mund të merresh edhe mund të kishe një favor. Edhe qeshi ta të më futi kraun dhe më pyes se çfarë kisha përgatitur. Dhe mbas çdo kriteri që unë ja përmendja, për shembull, çfarë fabul ke tha? I thash unë kam një të bukur të Gjikurtiqit. Gjen mjalt në kolonjë tha. Përgjigja e profesor Minellës. Po dhe gjeni thash unë. Shumë, po tregim një të drejtëroj thash unë. Arat me sa janë atje. Do me thënë, profesori do në të 12, sa ishin kriteret, do në nga një sortimente. Po mua më ka dashur shumë edhe, ta që isha në Kokofest, Edneja i si detyrim, bajta ndeza në qirine. Fati që edhe të tërë artistët atje, Zamira i ka bërë bashkë. Ti e mirë njohës dhe i mirë për gjithë, gjeve, po i keqi vetës. Po mirë, shumë si ka. Vetë dhe regulosh, po shkuna të regulosh shoqërinë. Dikja, gjeve, po, okej, qa kujton nga Instituti Lartë i Arteve? Aksionin dhe zborin. Me gjithë keni qenë vërtet kursim. Keni qenë grup simpatik. Artur Zhejnë, më falë. Risa saloj në një. Zhejnë. Zdo më mërzitën dhe po arova në një. Jo, Zhejnë, s'ka qatë mërzitet më? Jo. Zhejnë, të shi ka shku, po. Miki ime dhe njeri shumë jaftë.
Edhe njëri pozitiv. Shumë. Ë, Bile unë kisha një fat që në zbor dhe në aksion, a ju më zgjidhte mua në krevatin dysh. krevatë dyshe, po. Se unë e mbulonja me gjëra të tjera, do. Unë rinja lartë. Gjevo në 81-shin Institut të Arteve. 85-ën mbaruam, po. Ashtu. Në 85-ën ti Gjevo merr emërimin Tiranë. Në Jo, strat, ishte një nga, do me thënë, domethënë, si ka mundësi, vjen, konkuron në 400 e ca vetë, me 27 vetë dhe Gjevahir Zeneli. dhe 17 ishin nga Tirana, mos haro. 17 ishin nga Tirana, po. Nga Erseka, një vend i panjohur, i panjohur në filmin, i panjohur Fare. në skena shqiptare. Pastaj, ore, Bile unë mbaj mend atë vit vetëm në Tiranë, do me thënë mbajtën Kozma Dushin dhe mua. po. Fatlum të dy, do me thënë. Se da ju këndonte, po. Tashti, përpos kësaj, kur edhe nga Tirana i çonin në përreth, Po, për shembull Çim Dajen, Ardian Cerkën, i çon Berat. po se ati kish nevojë, Po, kjo koka që në. Kur Partia kish nevojë të dheu. Partia kesh nevojë për ty këtu, ha? Po e për mua, qarë do bësh, fati i mos. Po qarë do... Ë? Jo, vërtet, Suldibra thoshte të kemi ndjekur që nga shkolla, Aha. edhe... Sulja ku ma kujtove jeton Sulja? Jo. Shumë burri mirë. Pra, shumë burri mirë. Shumë burri mirë. Do me qetësinë e parë ma dha Boshnjaku, Aqi Boshnjaku, tha, do vish në estrada e ushtarit, tha, i kam rregulluar të radjarat. Ky ishte, do me thënë, Po se ishte veç estrada shtarit në estradën Tiranës. qetësia më e madhe që, do me thënë, Tirana u sigurua. Pa. Pas e ti e di që Kino Studio mbante çdo vit nga 2 aktor për asistent regjizor që i përgatiteshin. Kështu thash, kur më tha ju pasaj jo, thash në estradë e Tiranës. Aty e përqafova. Ik tash i tha mbaro dhe ato 3 muaj zbor, qarke edhe. Dhe hajde. Mirë se të vish në estradë e Tiranës. Po, okej, u emërovëm Tiranë. Sa zgjati Kolegët më pritën mirë, bile ka një histori me profesor Skënder Plasarin se të tërë që talleshin, se kupton që të kanë mbajtur në Tiranë se ka pasur undën e madhe. Si unë, po, tha, i zgjedhin Gjevo. Po pse ç'lidhje ka me hundën gjë? Ja, këtë lidhje ka që ajo më mori me motor dhe më çovi në estradë e Tiranës edhe më numëron e të runderat. Ata ishin të tërë mashallah me hundë. Po, me Vasillaqe, me Velirada, Velirada. Luan Zhegu. Më tha mua, Në estrada kishte grumullu të runderat. E kupton ta që s'të kanë mbajtur nga hunda në Tiranë, po mirë faleminderit tash. E bëra një herë për mashallah dhe kolegët më pritën shkëlqyer, sidomos të losje krah gjigantëve siç ishte Skënder Sallaku e Vasillaq Vangjeli. Tash me Vasillaqin ti keni qenë si trup. Shumë histori. Pa. Një trup me 2 mendje. Një trup me 2 mendje, Po. Tash- Jo, edhe një, edhe më Ti ke duket gazu edhe me shumë. mendje një kemi. Po një herë, pas kësaj pse të quan Kukës? Doli iniciative shoku Tramis, Pa. nga që Po, se shoku në vetë ishte vdek. Veriu quhej i persekutuar, Aha. e do ndihmoj me kuadro të ndryshëm. Dhe në çdo qytet të Veriut zgjodhen kuadro, mjek, inxhiniera, nga këta të bujqësisë, se më the. Po, për midis të tyre- zhvilluar Veriun midis tyre duhet edhe një nga arti. nga arti. Po çfarë do bëj ky artisti? Do ndihmoj, tha, me përvojën e tij, me kështu, do ndihmoj, do vej në estradë e Kukusit. Po. Atë ditë që do ishte mbledhja, unë siç e kisha zakon që pinja me vasën një dopjo dhe një kafe, sa të vinte ora e apelit. Kur shikoj më mblodhën të tërë rreth rrotull, më fërkonin nga kurizi. Je i qetë, vazhdo pi, më thanë, "Ma, pse çfarë ka?" Po bësh mbledhja, më do ik njëri në veri, tha. Po edhe çfarë do? Po jo ti shpëton, tha, se ai ka thënë duhet me përvojë të madhe. Aha. Unë 3 muaj. Në stradë. Po mirë, pi dhe një pi, më qërasë dhe ata dhe njërë. Filloj mbledhja, edhi shoku i partisë, tha, partia ka nevojë, tha, një nga kuadrët tuaj, tha, duhet të shkoj. Pa mbaruar fjalën, ai u ngrita dorën. Aha. Po ti ç'ke, tha? Po ka thënë partia do vemi, tha. Po. Duhet me përvoja, po s'më dëgjove çfarë fola. Edhe një herë fjalimin ai, jo, po duhet ndihmuar Veriu se kështu, unë prap dorën. Aha. Kur më pa që ngrita dorën, mbyllen mbledhja, tha, se një duhet, tha, ma futën u. Ja fute vetës. Ja futa vetës. Ja fute edhe vetës, ngrita trombullun dorën. ato Po. me Fernet që në pikë mjesë. Po që ishin 2 vjetë përvojë në të shkëlqyera Kukës, me e? trupën e Kukusit, Aha. artistë më Ke kalu mirë atje? Shumë, Ke kalu mirë në Kukës. shumë. Aha. Po, Gjatë këtyre, gjatë kësaj periudhe të
që ndjenja në Kukës, në ato 2 vjet kam bërë dhe filmin kur hapen dyert e jetës edhe rrethimin e vogël. Kështu që nuk e ndjeva dhe shumë. Tash nuk e bë 2 vjet Kukës, se keni me filmin këtu më shumë. Po gjysma të vazh. Po. Pastaj atje boll të zgjasin e kokën, ta rëmbenin talentin vet ata kupton. Donc filmi i parë është kur hapen dyert e jetës. Jo, filmi i parë kam qenë në vitin e 2 të shkollës, kush vdes në krem me Petronil Varasin. Nga që ishte i zonës time, edhe rolet e dyta dhe të treta, kush e ka bërë? Vladimir Prifti. Vladimir Prifti, po. Po e televizionit kjo? Jo. Kino studio? Kish ardhur në kino studio atëherë Vladi. Më kujtohet. Po. Se në fillim ka filluar në televizion? Po di, se udhën e shkronjave. Udhën e shkronjave ka bërë televizion, po. Po. Gjevo, po... Okej. U ktheve prapë në Tiranë. Pra. Vazhdove me estradën për vite me radhë, deri në vitin 99. Ishte një, domethënë, një... Ka pas me gjithmonë aktorë që unë sot nuk e kanë atë sens humori. Një pjesë ndalimi, domethënë, që mua më vleti shumë me ata artistë, si që thash. Bile vetë Piromani në tërë programin vjetor që kishte, e ndante një 3 mujosh që do vinte edhe një komedi, duke njohur këta artist nga afër. Po. Edhe vinte nga teatri, vinte një komedi me trupën tonë, i pëlqente shumë. Kemi pasur fatin tjetër që 5 këngëtarët më të mirë të Shqipërisë ishin baza e estradës Tiranës. Ishte Liliana, Ema, Kozma Dushi, Luan Zhegu dhe Irma Libova. Irma Libova, po. Dhe çfaqja e parë kështu fillonte në 6 janar që ktheheshim nga pushimet se deri ditën e fundit kishim xhirimet e vitit të ri që madhe bazën e estradës Tiranës. Pa më dyshje, edhe premierën e parë se 4 vjeshin në vit në kohë të Shokut në Verë. 4 premiera. Tash i vjen 7 në javë, kupton? Po atëherë duheshin. Atëherë vishin 4 në vit. Dhe jepeshin. Domethënë, mbasi ishte pjekur çfaqja, pastaj kishte qef që jepesh do ditë. Sa jepes sot 7 në javë gjë? Po janë në muaj. Gjeva po të pyes gjë. Unë kam mendimin tim, po të pyes ty se e di që të paktën je i sinqert në atë që thua. Ana profesionale, plastika, interpretimi, po edhe sensi humorit, si e krahason sot me dje? Po besoj se duhet të ketë krahasim. Pse sot këto janë liri, këto i kanë gjitha. Politikë. Këto i kanë edhe mundësitë, edhe mënyrën për të bërë. Çfarë i mungon? I mungon sensi humorit, se për shkak po ta shohësh, akoma sensin e humorit e kanë më shumë ato që kanë qenë të asaj kohë se sa këto sot të rinj. Atë sa humori është zhandri më i vështirë, Po normal. Bile më kujtohet një gjë, do mronim diplomën. Po gjatë gjithë 4 viteve të shkollës, edhe fragmentet që fillonte të piqe aktori, që nuk e bënim shfaqjen dhe plot, vinim pjesë, fragmente nga pjesë të ndryshme. Edhe unë djetë ma kishin caktuar rolin që po të kishte në një rol me sens humori do të alosja une. Dhe na vjen momenti që do mronim diplomat, na bie me tragjedi. Me të madhin Suleman Pitarka, që duhet të dalë atje ku bere pyetjen ti, tha, duke mos na njohur si bres aktorës, se erdhi pedagog vetëm për këtë moment, për të mbrojtur në diplomën. Edhe për të na njohur, na jepte të lexonim nga pak, nga vepra të tërë. Lexonte njëri, kaloja ati, thot, kaloja këti tjetri, dhe më vjen radha mua, thot, lexo çik Monseratin, atë rolin kryesor, erojin e veprës. Të tërë klasa po qeshe, pse qeshin, tha, po se ky, tha, lot kështu për të qeshur, tha. Aty e mbylli librin, filloi një leksion të çuditshëm që tha, tragjike nga komike e ndan vetëm një cipe hollë, sa si ajo e vezës që ndan shijen e bardhë nga e verdha. Kështu që mos e gjykoni atë djalin, tha. Ajo që bën komedi dita bëhet tragjedi shumë bukur. Ajo i tragjedi sa mund ta ketë të vështirë. Kjo është e vërtetë. Edhe mbeti klasa. Pavarësisht më dha atë heroin, prapë zota një rol që kishte me nuanca humori. Rolin e tregtarit që më kujtohet tash. Ndodhën ndryshime, 86-88 ju ndëjtët në
Punuat në Kukës 88, 90, 90 e 90 ndryshimet. Ndryshimet. Ndryshimet gjevësi i tik rrije gjithë ditën me Vasën. Po, do rria me, përveç se ishim geografikisht nga një zonë, nga Luarasi ka qenë aty. Vetëm gjeografia u pushte apo edhe ne Jo, tjetër? edhe shumë gjëra të tjera. Çfarë u pushte tjetër për shembull? Po këto veset e mira që ka njeriu, pak pak alkooli, pak se duhet të merrje nga njëri tjetri, shumë ishte momenti që duhet të vithje. Duhet i Si vjedhë. thoshin stallarët, zanati vidhet, nuk merret, e kupton? A domethënë ti ja vodhe Vasës apo Vasët i vodhe ty? Po ne s'kishim çfarë vithim, po i vithim gotën njëri tjetrit. Nuk beheshim për dy gota tamam, bile pyetja e parë kur vinte në punë thoshe, sa pik behesh? Sa pik do thoshte sa lek. Dhe unë që i thosha 7, a i thosh kam dhe 2, unë 9, merim dhe 2 borç, që merim vodkën e parë. Sa të hape loja. Sa të hape, ndanim në dysh, pastaj rinim kështu e pinim shumë avar, se kishte edhe një teori, tha, alkooli, rakia zakonisht ta pjeta shumë si nxirret. Pik do me thënë. Kur pinim ne pik, vinte treni Shkodrës i pari, çoj u dy atje, çoj dy, më të thash ne. Ke peza. Kishte në peza në këmbë. Shumë. A vini njerëz në Shqipëri edhe çoj dy atje, çoj dy atje. Ajo tekja e parë ishte që bënte kem, siç themi. Po, mirë. Po pastaj ç'ndodhi gjëva kur u përmbys gjithçka, estrada vazhdoi për një kohë. Vazhduam, se patëm një fat të madh që në trupën tonë u bashkangjit Koço de Volja. I cili shkruante jo bukur, por shumë bukur, dhe arriti në një pikë që duke ndenjur grup të gjithë bashk, kur shkruante në një material Koço de Volja nuk thoshte me drejtor Hasani, brigadier ndriçimi, siç ishin këto, po Vasua, Xhevua, Gimbajkua, këndante rolet, se duke na njohur i dinte. Edhe për fat të mirë kemi luajtur shumë komedi të bukura. Tash fillimisht botat e Tenverit jo ka qenë 91. Gjuetin e fundit, 91 duke kaluar 92. 92, po. Situata akoma ishte e nxehtë, to enveristat ishin ishte me rimanga e zezë, na vinin ca copa letre ne. Jeni të dënuar me vdekje. Me rimanga e zezë. Si quaj grupi? Me rimanga e zezë. Këta që na kërcënonin. Kini kujdes. Se ju bën kërcënime, Po, gjap. Po tash edhe na thirrën një herë në drejtori e Tiranës, ne kam treguar unë. Histori e bukur, thotë u kërkon drejtori policisë, se ka dëgjuar tha kështu. Edhe vete një treshe përfaqësuese, Koço de Volja, Vaspa dhe unë. Tha, Koço, kemi dëgjuar ti edhe skenaristi, tha, dhe ke luajtur edhe rolin kryesor të shoqëruesit Sillon, tha. Tha, mos keni nevojë për ndonjë mbrojtje, tha, çfarë mbrojtje? Po mos ju kërcënojnë ju ashtu. Jo, tha Koço. Bile unë e di shumë mirë, tha, kur vdiq shoku Enver, tha, ambulancat iknin kot për në spital, tha, se s'dëgjuam në pensionist që i pushoj zemra, tha, nga këta që e donin shumë. Megjithatë, tha, mbaruan me Koçon, unë me Vasën mbani njëri tjetrin, se ajo na ne pjeshim që në 6, ajo na thirrin në 11, dhe në 11 ishim bërë, e kishim marrë dosë. Vaspa nuk i shikonte që a ish me uniforma, der këtu, edhe unë që e çponja nga mbrapa. Tha, keni nevojë, tha, urdo, e vëtë Vasë. Kemi dëgjuar, tha, shu, qarë do në arruash ti nema? Po, tha, mos ju... Unë dhe ky, tha, shikon, tha, sa në thot njeri do pini një, si, mos vem ne, që djallosim, ta ofendojmë. Po, tha, do vem ne për shemë në banjë, më falë për të bërshurën, a ju na jesë në pje, ku në arrojtë, në arruan do ti, jo këtë drejtë, tha, dolem që nga ju, kjo është historia. Po tash ka ndodhur një gjë që ju rrani duke ty me Vasën. Jo, kjo ishte historia që ne vazhduam atë ditë, se u qetësuam dhe nga ana e sigurisë që s'na trazonte. Po, si trazon njëri, po. Dhe vazhdojmë, domethënë, leximin, se leximi është më e embër si fjalë, deri në 3 të natës, duke pirë domethënë. Po. Në 3 të natës, s'mbani mend ku kishim lënë biçikletat. Po përfundimisht u kujtova, unë i kemi në Ministrinë e Brendshme edhe. Po, ke teatri. I kishim lidhur të 2 biçikletat, shu. Po kur se i sollim nga Amerika biçikletat. Ke qenë ti? Po, kem qenë kur erdhëm në Amerikë. 20 kg lejoj, ne morëm biçikletat të 2, kupton. Për rroba s'bëj fjalë në një nishan për fëmijë. Edhe unë hapa se e kisha me çelës kështu. Ajo e kish me kod.
S'mande me numrat. Dhe pastaj tash jo këtë radhë. Unë afrohesh ai ikte se mos ja vithja unë. Pas ta vjedh unë kodin, mos më kujtohet në një numrit. Jo këtë radhë tha. Si, këtë radhë shikoj kur ta gjej. Po ti e gjete ka shkollaj thash unë. Na gjej goglat 6 nga 45 të marrim në lekë. Ja, përfundimisht, ora 3 ju tha unë do ipi. Ku ti ipish më pas në mezi po ecim të dy, thash unë. Jo tha jam shumë mirë, edhe si që i tha të kemë, si gjigant që ishte, më zedhe mua poshtë, edhe ram të dy. S'dinim si ishim ngatruar, se ishim 4, 2 bicikleta, 2 ne. Mbaj me një person që erdi në shkartisi, do me thënë, na hoqi 2 ne, 2 bicikletat. U quam i morë bicikleta, ku shikoj unë një curil, bas ishte gërvishtur. Bo, vasoj të shumë. E fshiva këshu, vetë se ishim të nëzetë, nuk e ndjem. Vajta dhe unë në shpi, kur shikoj hematoma, ta shumë, kush del nesër në rrugë, do të e zgjidhim. Qarë, do i kështi i pari, më tha mua, dhe do të thuash konferencë për shtypë. Lajmëroni mediat. Edhe më lajmëroni mediat, edhe të regova historinë, na dolën nga ca cepa palatesh, na u odhën kështu, që mediat e nesëmin, rjen barbarisht 2 aktorë të estradës, që kishin lojtur film me në Veroqën, ne kishim raur vetën, shumë histori, ulem të... E historit me Gjevën, fakt janë me Vasën. Dhe me vete, kam histori. Jo, historit me Vasën e ke pa fund, me Vasën është... Dhe me ndo me njeri që vetëm gjumin andante në darkë. Po pasaj Gjevo, në vitin 99 largoheni nga Shqipëria... Ishte jeona e kësaj, ku të ketë nevoja dheu. Ku të ketë nevoja dheu, aha. Edhe mua më thanë të kërkojnë në Amerikë. Aha, o emrove në Amerikë ti? Po, bro. Kërkoj Amerika? Për ta kam unë fluar, i thanë, është lotaria amerikane, po në dijan që më donin, nese. Ne, të kërkuan në Amerikë. Po, mirë, për që të kërkuan Gjevo, që bonin në Amerikë? Po, mbas asaj... Ati vitit të mbrapsht që kaloj Shqipëria në theshtatën të tere euronin që të largoheshin. Bile unë qunat sot i kam në mosh, edhe ju kujtojt një ngjarje si ju vardora këtu, si do edhe gjakun e muri, se kanë parë një histori aty. Edhe kome kanë papshir nga memoria. Kur parë se të iknim? Iken, pa. Edhe ikem në Amerikë, sigurisht. Gjithmonë kjo ideja për të shpëtuar fëmijët, si që thonë të tërë, po shqyqyr unë. Se ka që i shpëtojnë fëmijët, pasaj rinë edhe vetë për të shpëtuar. Kurse unë mbaruan shkollat të 2 fëmijët dhe më thanë, ktheu tash i të vazhdosh profesionin, kalender. Ma ti me qa more gjë? Qarë nuk u mora, shumë profesione, kalova. Do me thënë, si në një qfaqe estrade që kalon 7 personazhe brenda një shfaqe, kur ishin skeqet e vogla, kupton? Edhe atje kjo ndodhte që në çdo 3 muaj duhet të ndronjë në një profesion post të rinë të mirë. Dhe ti nuk këto role që i more në Amerikë, nuk dihet i luaje, apo i luajet e shumë mirë dhe tipsin në role tjera? Bravo. Isha aq i vërtet në ato që për shembull ato të çatis. Si është kjo çatis? Po që mbeta në majtë të çatis njerëz. Më thanë atë dita bësh. Kompaninë më të madhe në Shqipëri, thash, për rufin. Rufin, pa. Qatit. U gëzua që gjeti një specialiste, kupton. Ti s'ke një ullur një gozh një tate. Po që thua mo, në mëngjes ipa unë se mu duk mirë. Kur më thash zbrit në orën 5 mas dite e pash, jo, thash, si jo, ku vjet dera ti në Buzet Qatis, ati ishin shkallët. Po. Se për të ngjitur, po për... Si nuk zbret jo, thash, hajde tha der me o gjaku. Edhe që ndodhi? Pasaj e solën zjarfikse, në më thash qarpati. Pse nuk zbrit? Dollën 2 ata, ku të zbrit janë? Të marrën zjarfikse. Më futën ata si termometër duart këtu të 2, më mbajtën peshë, më zbritën me shka. E po rinja kështu. I tha shumë qarë po bëjnë, si kishë marrë pronarin, nda po mbushin ato do. Po, letra që i vënë... Tha i vunë gjobë, tha, si... Jo, do të pagush ardhin e zjarfikse. Nese, po, si qishin ato dhja. Unë i qeshin ati pronarit. Më dëgjot, të pash me atje, se delim atje në kërkon në punë. Po të pash me atje, do të futin të raur. Që ditë në parë, do më thënë, nuk ishin nevoj për përvojën time si
Çati Berës. Si Çati Berës. E pasaj lloje të tjera, kam histori, po duhen, si të shin plakat që modi duhen ne dimën Ne me dimën. gjeshtenja. Pa na një më pikanten. Pikante, më caktuan security që të ruajnë shkollën, se kompania ime bënd ato dritaret e shkolla, po ti e di që shkollat aty janë me 200 dritare një katë, vetëm ashtu i bëjnë. Mirë po sa rinte ti mbaron të brenda ditës e duhet të linë edhe një roje. Më pan mua më të fuqishmin ata, tha do rish natën ti. Shkolla ishte në Alemat. Në Alemat i di synas policie, mbarojnë krismat pasaj bëjnë matjet. Nga erdhin plumi. Edhe unë i jip një trenit në 10 të natës, e kur agonte, tak, i afrohesha shkollës, delnja dhe njëre, që të më shikonin që kam qenë tër natën aty. Fillova punë të ender të premte, ma vodhen 5 herë shkollën. Me pare bera dhe mirë, se më dhanin copletët, si në këto filmat depatik që kemi. Edhe unë lexoj letër, shikon një 12 atje. E për ty pa mirë. Po me lajmëruan, i thashu. Apa dhe derë, nga kohë vetë 12 kompjutra. Edhe ikën ata, kur më kanë vjedhur. Qa kanë vjedhur? Kanë marrë më 12 kompjutra këtu në... Po 12 kishin letër, edhe mos kanë marrë më shumë, i thashu. Dija unë qarë thoshtë e mbas 12-ës atje. Edhe finalja që arriti që morën dhe pianën, pasë. Pianëma është 3 tonë, do 6 veta. Jo, e ngritën ata ku pyesin, ata ishin nga 2.20. Po si ta jele pianën ti? Zbritën nga kati 5 dhe gjova brum, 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 brum. Hapa dhe derën, dolën jashtë, e mbyllët, telefon, a që i kapa, ku i kape? Mindis katit të 2 të 3, thashu. E qarë ju the? Qarë i thoshe? Më këshu mos prishni murin, se ata për ta marrë kishin, po... Mos më bëni në i zarar tjetërit. Okej, gjeve i fusim një reklam. Po. Okej. Kantina Duka, në prodhimin e verave tashmë të njohura në Shqipëri, por edhe në Belgjik dhe Angli. Së shpeti pritet hynë në Amerikë. Kantina Duka ka një vresht në gjirin e Lalzit, me një liqen, me kodat për rreth, është një pamje shumë e bukur, ku mund bësh dhe hiking, ka restorantin me një ushqim të shkëlqyer dhe një pamje magjepse, po ashtu është në përfundimin e 10 bujtinave, ku mund shkosh të kalosh një weekend, mund të rish dhe një javë në kodrat e buka të gjirit Lalzit, në vreshtat e kantinës Duka, dhe duke shijuar ushqimin e mrekullueshëm. Apo së nërpritet kjo? Jo, më ndërprit, kam qenë 2 herë i ftuar në aktivitetet që ben agroni, e më ranë 2 shishe e verë, dhe i kam pirë vetë. Që nga që s'kam me, në njëra kam edhur vajnë e ullirit, në njëri uthullën, që vetëm t'i shikoj që lexojnë Duka, më duke si po pi verë. E kam i këtë vjetë, e kam i shumë verë. Okej, do shkemi ditë të 2. Po, pa tjetë. Tash u ktheve në Shqipëri. Kërkoj Shqipëria prap nga Amerika për të ardhur. Po mbarova që kisha detyrimet në Amerikën. I kryve ti detyrat, e rregullove Amerikën, e sistemove, domethënë. Prap vazhdon ajo, ku të ketë nevojë atë dhe jo. Ku të ketë nevojë atë dhe jo. Po kur erdha këtu atë dhe jo. Po mirë, ç'i ke atë dhe ti tash, atë dhe ke Amerikën, atë dhe ke Shqipëri. Të dy e bashkë. Ti e mundësi ta i vend që të kesh edhe 3 dhe 4. Pa. Tash të kërkoj atë dhe jo. Atë dhe u kërkoj, po s'kishte atë dhe do me thënë, ishin mbyllur restatet Tiranës ku kisha punuar, u gjenda para një të papriture të madhe. Dhe çfarë punë e bone? Unë se di kë fillova të parin, po u aprovua teatri eksperimental.
Po. Atëherë u krijua teatri eksperimental. Nuk funksionon më, Jo, është më. Është. Ngjitur me turbinën, në turbina janë të dy, dhe teatri kombëtar dhe teatri eksperimental. Estrada ku kisha punuar ishte bërë universitet. Po. Pastaj u formua një teatri Metropolit jo me personel. Merreshin me projekte Me aktorë. projekte, po. Edhe pa pritur një ditë të bukur më thot njëri, si duket i erdhi edhe keq ati, se më hoqën dhe nga ky teatri eksperimental. Tha, me ty janë bërë shumë eksperimente, më thanë, duhet i ikesh. S'kemi nevojë të bëjmë me eksperiment. Ishte një drejtor. Kush ishte drejtori? Kasiot Qipi. Kasiot Qipi, shumë. Djali mirë. Dhe një të bukur takoj me një person që vërtet i erdhi keq, se e shikon. Se djali mirë që i hoqi nga puna. Në fakt se ke merituar me gjë. Se është nder ajo. Po. Po, ajo është nder mbi nderet, nder mbi nderet. Edhe u hap një pozicion për punoj social në burgjet. Atje do veshta të punosh, tha. Është punë shumë e mirë kështu. Dhe ç'e bëjën burgjet ti? Punoj social, kishte edhe këtë anën psikologjike. Ja, i përgatise nga ana psikologjike. Bravo. Dhe një ditë më thiri drejtori tha, po qeshin shumë, çfarë ju the? Në atë kohë ishte koha e tritolit që shpërthenin makinat. I thashu, lumë si ju që jeni këtu brenda, që jeni të sigurt. Si thot sigurt, po jeni thash. Kaloj unë tash i do iki për në shtëpi. Po se tritoli po. Ile kam një shok i thashun për Nexhos. Nexho i kishte syzet më fal minus në enda. Gjevo tha, hoqa celularin, shpëtova. Pse i thashun? Shiko zonë, ti e di, sa kisha numrin me. Marr telefonin, tha ti bie në një numër. Ja i rash gabim, tha më përcet e kemët. Di unë bashkë makina. Njeri me shumë humor dhe Nexho. Po, edhe... Pasa shikon atje, në çdo tavolinë kishte sha domino nga këto. Po, burgut. Edhe si duket ato ishin nga aktivitetet më të bukura që ata, dhe unë thash unë aktivitet si dhe zgjidhja klientin, në më thënë, atë ortakun, atë kundërshtarin, edhe ata ishin minimumi me 20 vjetë, losim domino, e s'dua ta përmendat personalin, tip, losim domino dhe ajo ma ben 66, ti e di dominon si, 6 dhe 6, edhe unë kisha dobe 6 në dorë, i thosha, 66 unë s'kam. Domino, thosha, ju dhe gëzoj, me fshenja do pjo 6 për të nesërmen, sa ti, aq i interesante, sa të gëzoj, që mund nga psikologu në di shumë. Të shi ke lutë dhe rolin e psikologut. Po qarë thua mu? Do një talent që një talent, një profesion, po ke studiu për psikologi? Më kajtë të them, unë ti do habitesh. Unë isha dhe në burgun e Drenovës, punova për disa kohë. Më shkarkuan atje, në burgu i Drenovës. Të shkarkuan nga burgu i Drenovës? Jo, në fakt nuk më shkarkuan, se unë e kisha pozicionin që zvendësonja këto lejat e zakonshme të psikologëve. Po. Edhe binja 6 muaj atje, kam pasur fati kam shëtitur të tëra burgjet. Po në ky i Koçës ndodhi një çudi, do me thënë. Ditën që më shkarkuan mua, të nesme në aratisen 3 veta. I thashme, e bet me duar tuaja, gjeni të shumë. Se po t'isha unë nuk do kishin... Nuk do kishin aratisë, se do ishin tuke lujt me ty. Do kishin mësim të nesër. Do kishin mësim, nuk mund... Po, Gjevo, po... Pas burgjeve, ti fillove në estradë, në Vision Plus. Në Vision Plus. Në Vision Plus me 2 çfaqjet e Vision Plusit, me Alpazarin dhe Fake Coffee. Alpazarin fillova dhe Fake Coffee, pasaj që... Po. Me një... Sa vjet? Po, afërsisht, ky duhet ishte viti 9. Ky duhet ishte viti 9. Si, do nëse ti me Gonin ke qenë njoftë përpara? Shumë. Që në 89, ku... Po, si ndodhi që u lidhe me Gonin për thirrri Goni? Jo, ne ishim në një ditëlindje të profesor Gëzim Hames, dhe ishin një 10 mjeshtrar të mëdhenj, me Berdrenik, me... Se të shikton mjeshtrar të mëdhenj ka shumë, po them atë tavolinë, kush ishin Leka Bungo, Blushi, i madhi jo, Beri. Kishte, nuk e dita si maj më mirë dhe... Po, ne se ishin 10 njerëz me... Edhe
aty ja kërkuan Gonit që bile jo ja kërkuan, si duket se njeri u ndjen në njerë, thot, ja i them këti të vi, edhe nuk pranon. Si s'pranon? S'pranon Xheva. Jo pranoj, thash. Po shumë i të vi që nesër ta. Fillova që bashkëpunimi me Gonin, jo me Fekofi doli u shfaq më vonë si emision. Po këtë Alpazarin, bile ishte viti 10 që ecse si program. Pastaj doli dhe ky emisioni dyshe se u bë modës Fekofi vëmë emër. Gjithmonë na thoshin ka kimi, keni kimi dhe shkoni shumë mirë, keni kimi. Dhe është e vërtet. Edhe është e vërtet. Në një ndodhe reakcion kimik, thonë ata që s'dele. Xheva, unë nuk e di për Alpazarin, se Alpazarin nuk e ndiqja, po Fekofin e shikoja dhe e shikoja me shumë qef. Ishte një humor, jo, do me thënë. Jo, ishte shumë organik edhe kishit kriju atë që thatë ju kimin me njëri tjetrin, edhe sigurisht edhe për natyrën që keni të dy, dhe kur pash që nuk ishe më në Fake-Off, që atë ditën se kam pa më Fake-Off, jo se para gjykoj atë djalin tjetër se ka ky. Albano. Bile sa i në atë vetën ka qenë shumë mirë kur ishte ke klani, por krijohet një profil dhe krijohet një mark, si me thënë. Po. Për shembull, unë mund të them që kur u prish doktori me ke fix fare. Me fiksin, po. Me këtë tjetrin se ka ky. Tash në janë bërë, se këto ka dyshe. Se tash ka prapa i fiksin e ka diku tjetër. Kur prish doktori me ata i hiku lezeti. Edhe Fake-Offi tash, paktën në opinionin tim, i ka hik lezeti, nuk është më. Sepse ju kishit një ndërthurje shumë organike ti dhe Goni. Por pas 9 vjetësh, çfarë ndodhi? Po asnjë gjë s'ndodhi, si duket, çdo fillim e ka një fund edhe. Ndoshta. Pse në duke që ju të dy përposa sa që kishit marrëdhënien në skenë, ju kishit edhe një marrëdhënie kështu shumë private. Kemi filluar karrierën në 89 në 2 kur Goni sa. Megjithatë mua më vjen keq, ti po deshe thuje, po deshe mos e thuj, po më vjen keq që domon është prish kjo dyshe për Fake-Offin, paktën, që nuk e them unë dhe ju e dini se ç'klikime ka pas Fake-Offi. Po. Kështu që çdo gjë kalon, çdo e keq kalon, çdo e mirë. Jo, po nuk më duket, megjithatë nuk e di çka kanë ndodhur, atë e dini ju të dy, s'doni ta thoni, majni për vete, por i keni bërë dëm paktën kësaj shfaqje Fake-Offi keni bërë dëm. Po. Nuk e ka më atë lezet. Edhe nuk e kam vetëm nga vetja, e kam dhe nga tjerë njerëz që prishin me e pa Fake-Offin, nuk e shohin më. Shumë e vështirë të krijosh një patent të re. Është krijuar ai profili, se krijuar ai imazh. Edhe nuk ishte po ishte imazh që tërhiqet, tash ky riu, unë po them kaq të garantoj shkosh shif klikimet, sa kanë qenë kur e kishit ju Fake-Offin dhe sa janë sot klikimet e Fake-Offit. Unë s'di tap mesazhet jo ty në për këto përjetët. Xhevo tashi ju keni pas gjithë të thirrje aty ku ju kërkon AD-u, ku ju kërkon partia. Tash ku është thirrja tjetër që do të keni? Ku do ta shohim Xhevon? Po oferta ka pasur, po thash të kemi një periudhë të vogël kështu, si çlodhje si thonë. Çlodhje ose edhe një lloj për të analizuar veten, për të bërë refleksioni, një lloj refleksionit. Kesh një refleksion. Po më mësove ti si japet kjo podcasti, jap një edhe unë. Po më ke këtu podcastin, hajde ku dushne. E kam derën hapur. Oh, ti ke derën hapur, la ta lejon, hajde merre ti drejtimin këtu tash. Rofsh, faleminderit. Edhe unë vi i ftuar. Xhevo, problemi është që ti ke një profil që ke një individualitet që nuk të afrohet njëri. Don ke autenticitet, ke originalitet, je Xhevo dhe ke atë humorin e Xhevos që e thuan shumë natyrshëm dhe ta pëlqejnë njerëzit. Ti nuk duhet të rrish larg skenës. Absolutisht. Po, domthon ti je njëri i skenës dhe njëri që ke vlera në skenë.
Po, me, sidomos në sensin e humorit. me një treshe nga ato kolegët që kam mbaruar shkollën, Zamira kishte një ide që të lozim 4 veta bashkë të një kursi, Po. të gjejmë një pjesë, po akoma se. Po çfarë do që të bësh ti i jep lezet? Çfarë do që të bësh ti i jep lezet? Faleminderit. Goni për mendimin tim ka bo, nuk mund të them ka bo gabim, po ka bo gabim paktën për këtë, për fake offin ai i vuni kryqin për mendimin tim. Nëse. Për anën e shohut, pastaj si janë marrëdhëniet tuaja i dini ju të dy. Tash ti, më thuj çfarë do merresh tash? Çfarë do merresh? Më the përpara se të hyjmë në emision kam një gjë që nuk dua ta them, është sekret. Na e thuj, se s'ka më sekret, do ta marrin vesh, se pastaj t'jap 2 gota aty dhe e nxjerr të A sekretin. shkoj nxjerr që ne e para, unë po, më lërë të arruaj që tash. Po ja. Po më duhet pres, ftesa kam pasur shumë për të bërë një, domethënë për të lojtur një komedi tamam. Po. Qa do bësh një, që të roja, kujdo. E zbulove ti tash. Po ja pa tash, jo, unë tash, Kam këtë shpresën, se Po. po e di që do ta heqë çdo pjesë. po do ta hek, ja, mylle mikrofon, do ta hekim këtë pjesë. U lejova Mylle, kjo- është off record. Po. U lejova ashashi mjekësor si Po, thonë këti po, që po. s'të bëndëm, Medicinal, që po. vetëm të Të shëron. shëron, po. Kam përshtypjen që ata njerëz se kanë pavarësisht sa shpesh ajo është punë me shumë stres. Po, e vërtetë. Ndoshta në njëri nga ata do ketë nevojë dhe për të çlodhur edhe unë bëj 2 funksione, edhe ruaj parcelën Po. dhe kur vjen ai bëjmë një bisedë të bukur. Do Njëri nga pronarët, se ata do jenë shumë pronarë. po ti mund Sigur nga një ordër i me secili. Po ti me këtë pronarët mund të kesh dhe përfitime. Po që përfitime, po thot, ja doli rezultati shumë i keq i mbjelli dhe son i këti fajet pse i bere për të qeshur fitan. E gjen nga Roj parcelave të shashit. Pagesa si është, është mirë? Sherebel, nuk e di, po besoj mirë dhe. Ha? Mirë, po pa tjetër, Më mirë se pensioni special do t'jetë. po që, ka vendin e veta. Po, Kur do vi mosha, po, dhe kjo besoj mirë do jetë, dhe kjo se bëjnë një në i logaritë të thjesht, 1 kile, 1.000 sa Po, bërë. sikur një 5% marrë si për 1 kile, sa kile shkojnë aty, Po ndi. të shënësia, në ma kile e shes vetë, qa. Dalë më mirë. Gjevo, atëherë, një gjë tjetër, që do të thuash? S'kam, që them se ti e di unë, dori sa di do më thrasësh prapë, më mirë. Më mirë të lejmë, po që do të rast prapë, që do vish prapë, ti nuk diskutosh. Më mirë, shiko, po ka klikime që ju ka pëlqyer emisioni Ku sot. s'ka klikime do të ketë për te jella, jo për me. Jo, jo. Ku dhe Me Gjevo? kënaqësi sa herë të më thrasësh. Kemi qenë. Gjevo, edhe shumë bashkë- faleminderit. Bashkëvuajtës Ti je në miku Amerikë. im. Faleminderit. Po bashkëvuajtës, po As mirë. histori nuk tregova nga të Amerikës të dy. Po do i gazosh herës tjetër, mirë, dëgjoj. Po as bashkëvuajtës, po atë bashkëfajtore e pranonte, se mirë bashkëvuajtës. Po njësojnë ato pasaj. Po bashkëfajtore, pse çfarë faj ke boti? Mbi emrat viren si ti duash pasaj, po. Bashkë. Të mbetet fjala bashkë. Bashkë, domthon bashkë jemi në të mirë në të keqe. Bravo, kjo ka. Domthon ato dje të torturojshin dhe sot ne i themi faleminderit që na ke torturuar. Po bashkë jemi, prap, bashkë, nuk ndahemi. Beri një material pëllumkulla në Amerikë, që Po. u takua një nga E si ata madhe. që kish bërë burk me një nga ata etusët, që Po. i bente ato, Po. formalitetet. Formalitetet, po. Edhe Edhe u ku ma takuan- kujtove formalitetet. Edhe u takuan, na dy u përqafuan, i tha, si e mirë, tha, sa ko ke, po benja 12 vjetë, tha. Me letrat me këto, jo, tha, akoma s'mi kanë dhe. Pse unë i mora që muajnë e pari, thot ky etusi. E tu si, po. Si ti muajnë e parë, tha, unë kam 12 vjetë. Për shtet dhe mund të mba se ke yryrë sa ne komunizmi. Gjigani pëllum pulla. Ku po e thumi më? Po vete vjen, midis Amerikës dhe... Ej, Falenderoj Zeva, edhe shumë një, faleminderit ti. Hajde tash. Shkojmë ta hedhim nga një. Po e njësëm, edhe ora po afron.